kohë ma djetë merrëm me më u taku me zotin Dehari, sepse kam punë të tjera, që unë e besoj që sigurisht ka shumë punë të tjera. Po, zotin Dehari do duhet të ishte personi i cili sillet me përgjegjësi ndaj detyrës që i është ngarku, detyrës që i takon dhe për cilën ka qenë pothuajse i vetëdijshëm edhe në momentin kur ka kandidu. Është recidivist sigurisht, sepse gjykata kushtetuese ka konstatuar që ai ka bërë shkelje të vazhdueshme, e ka bërë në mënyrë të vetëdijshme. Kjo është masadej punë juridike që unë nuk du me hi, sepse s'di, po mu vjen sinqerisht nga aspekti njerëzor, më vjen keq për abuzimin që bëhet me atë person. Se tash nëse po flasim për respektimin dhe leximin e kushtetutës, pra pika 140, është duke marrë për bazë elaborimit të mësipërme, gjykata vlerëson se afati 30 ditori përcaktuar nga kushtetut bërsi në paragrafin 1 të nenit 66 nuk mund të trajtohet si afat brenda të cilet vetëm duhet provuar konstituimi i kuvendit, por se ky afat në ndërlidhje me përcaktimet në nenin 2, paragrafin 2 të nenit 4, nenit 7, nenin 65, nenin 74, paragrafin 1 të nenit 134, paragrafin 3 të nenit 136 dhe paragrafin 1 të nenit 140 të kushtetutës, është afat brenda të cilit duhet të konstituohet kuvend. Obligativ, është afat obligativ. Pra, s'ka me qartë se kaq. Është shumë e qartë. Ka qenë e qartë gjithmonë. Gjithmonë ka qenë e qartë, po a din ku është problemi, ku është shafune një edhe që është për të ardhë keq, që është zhvlerësu çdo gjë në këtë shtet. Pra nuk respektohen afatet kushtetuese, nuk respektohen aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, nuk respektohen aktgjykimet e gjykatës supreme, nuk respektohet pothuajse asnjë gjë që tashmë 6 vite. Asnjë qeveri, asnjë president, asnjë kryeministër, asnjë çka nuk ka pas më shumë shkelje të kushtetutës. A është e barabartë me mosnjohjen e shtetit, se kushtetuta është tërësia e ligjeve të një shteti. Dhe nëse nuk njihet kushtetuta nga deputetët, sidomos deputetët shqiptarë që kanë luftuar më shumë se të tjerët që Kosova tjetë shtet, atëherë çka t'i themi deputetëve që janë kuvendin e Kosovës, por luftojnë dhe angazhohen që Kosova ndoshta mos e ketë këtë kushtetutë si e ka, ta ketë një ndryshe. Te na është bë gjë e thjeshtë të shkelet kushtetuta, domethënë nuk i bën përshtypje askujt dhe te i kalohet edhe unë e shoh këtu edhe një gjatë të cilën i azo për të madhe shumë edhe opozitës të gjithëve, të gjitha partive apo subjekteve politike, sepse shumë shpesh në shumë raste i kanë mshel syt apo i kanë te i kalu këtë shkelje kushtetuese dhe nuk e kanë ndërku në gjykatën kushtetuese dhe me një farë mënyre i kanë legjitimu edhe ato shkelje të cilat i kanë bë në të kaluarën. Ka shumë raste kur presidentja e Republikës së Kosovës, tashmë ish presidentja, ka bë shkelje, duke filluar nga shkarkimi im, mos dekretimi i zotit Blerim Isufaj, që unë e marrë një shkelje shumë të rëndë dhe një dam i madh i cili është shkaktu Kosovës dhe opozita e atëhershme i ka mbyllë syt dhe nuk e ka dërguar në gjykatën kushtetuese duke u friksuar nga zgjedhjet. Megjithatë këto zgjedhjet u bën edhe 3 herë tjera. I patëm disa palë zgjedhje, pavarësisht që ato çështje nuk u dërguan në gjykatë kushtetuese dhe i pam rezultatet siç janë. Pra te na është bë gjë normale, e zakonshme, e përditshme të shkilet kushtetuta dhe mos të ndëshkohet askush, mos të ketë kurfar konsekvenca. Kjo është më e rëndë. Për me qenë këtë korrekt, nuk është këtu vetëm faji i partisë aktualisht më të madhe apo vetëm e zotit Kurti. Pjesën e tyre të fajit e kanë të gjitha partitë pa përjashtimisht. Për shembull, në momentin që par dje është ndërprej,
për llogarisë perspektivës nesërme. Kur është ndërprerë seanca, nuk ka pas asnjë reagim nga asnjë deputet. Do të thonë, ata deputet potencialisht janë pajtu me shkeljen.